Më të mirat e vitit 2020 në Top Albania Radio. Përshëndetje Ronela. Përshëndetje të gjithëve. Gëzuar, gëzuar. Si të kemi? Mirë, jam hem duke bërë përgatitje të fundit për dalin e mbasme. Ku po e kalon këtë ndrim vitesh? Me mamin të dyja dhe kemi gatuar si për 200 veta. E mirë, me shumë energji dhe me gatime nga më të ndryshmet. Rëndila, unë di që ti po përgatitë një album të ri, apo jo? Po. Kur të kemi? Të vite bëra pushim, duke qënë se papa dhe arsye se ta bëja pushim, ka gjithë se... Një vit skandaloz edhe duke qenë se unë më shumë këngët i kam që luhen në klube, mendova që ta shtyja gjithë projektin e gjithë vitit të 2020-s, ta shtyja dhe duke qenë se kisha më shumë kohë pse jo më të bëja më shumë këngë që mund kem edhe disa materiale për qefin tim që nuk janë të gjitha vetëm për... Vetëm për klubin. Pra do të vish ndryshe në këtë album të ri apo jo? Kam në fakt 10 këngët i kam ndryshe, se janë goxha materiale. Edhe do ta kem të gjithë një album vizual, të gjithë me video. Po, jemi shumë kurioze nga ato postimet në Instagram, na plasë zemrën aq të bukura janë. Po, në fakt janë materiale. Janë materiale goxha të këndshme. Ke bashkëpunime? Do ketë edhe bashkëpunime, normalisht nuk i kam akoma gjërat e ndara, sepse dua t'i prezantoj materialet që ju shkojnë edhe atyre që doja u prezantojnë, po e rëndësishme është që ka shumë lëshmëri rrymash, kam bërë këngë që unë, të rrymave që unë nuk kam bërë asnjëherë, dhe do t'andaj në dy pjesë, i pa e dhejt nga martin në qershor dhe i dyti nga shtatori në dhjetar. Okej, okay, super! Edhe me zi po presim të dëgjojmë, por Ronela, këtë vit, qëfar të mësoj më shumë të 2020, apo qëka se ishe skandaloz? Si që të viti më skandal. Më bombë? Do me thënë, një të mershëm, nuk kam parë kur vit më të keqë në jetën time. Okej. Okay. Po gjithë si, unë jam... Jam mësuar tashmë që njerëzve nuk interesojnë fare halet. Jo, ne në interesojnë nëse do mund të na i thuash të qajm hale. Një urim e dashur për gjithë dëgjueset. Shëndet, është gjëja më e rëndësishme edhe vullnet. Po fatë shëndet dhe vullnet bëhen të gjitha gjërat në jetë. Falenderojmë shumë e dashur. Një vit të mbarë ty dhe plot suksese. Të gjithë të mirat.